Përshëndetje të dashur shikues, jemi para studios së Oxygen dhe siç e dim kemi hapur një audicion për një këngëtar të ri. Dhe siç po e shohim, interesimi për këngëtar është shumë i madh. Shohim ndonjë prej pjesëmarrësve që ta marrim në intervistë. Që aty në rand prej. Përshëndetje, a jeni konkurrent për audicion? Çka jam? Ha? Po, konkurrent. A jeni konkurrent për audicion? Pa me këmu më ka pru, kjo pas mas kështu me hol, ka ka me këmu, e du të me ru zoni. Që ku hi? Si quheni ju? Avgjat. Uk. A jeni konkurrent për audicion? Ja, kështu ke jam këtu në Hasani, vallahi, u ardh me këtu këtu, se të jem që oksigjeni atje, ka Ti a një ki me knu? A? Ti a ki me knu kështu? A je konkurrent ajo? Pra ki pas atje. Jo ma, kështu ke jam ka më këtu. Shok jo, atje ti knina. Pra ki ba. Es. Që. Shka ma në lesh. Ej, o ti, që ma hi në shele. Ha, qovu. Po mirë, shka pa tham. Ha, Me bu, Shobo, ha? shaki, Kur ma hi në shkelem qaj. a një shka, shobo. Shobo do me thonë. Kur jo, e, më sill mo, se s'duhet. A na ma hec piktuin, hec, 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 hec. Hajde, tjetri. Fal. Ku më ullë? Çfarë tuli, çfarë të rrin kokë? Aj, po. Që ta ka mirë? A u lath, Jo fort. bet të kokët, tret. A e përgatit ti? Pa. Pa, u kam pra unë më ka thonë krejt, shka me po krejt e dije. A u kry? Qysh i ki emrin ti, kallëzo mu? Emnin? Ku? U gjete me veta. Hasan mar, Hasan mar, se deshta shu këtë. E gëzofsh, e gëzofsh. Almes. Çka ke përgatit, kallëzo na thini, çka ke A, përgatit? kong, di kong shumë me shteli, di shumë i herë. Di kong shumë, di kong me bombe, di bëjmë një ndin me push në po, dorë. Pesho, po ti kallëzo cilën kongë e di mas miri, ç'a to knej? Cilën kong e di mas miri. Ë? Ku bash që ato se di hesha, bën një tjetër me kënue. Di kong, ku që të leheri, në gjystullës që të prishet, që të një flak që atje, dë vetë të dalë prej, ka qupa, të lëfa kong. Qysh e po të emrin? Që shi thash, bre, si ti ishe e këfillt. Hasan, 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 Hasan. hajde, hajde. Ha, ti isha, u krya. Ah, Ula. po. Ajo pëlqeva të këtu. Fort, na Që të lija. Pret, veç një minut. Pa, i kishe, Veç prej, një- Ama, shta. Le këto këtu. Ha, ma këta rakop. Qepa ti. Ha, bet të koka. Për shka këto? Qa me bo me to, po to? Ajo të kallëzon veç çka me bo. Po që të lija jam, ma o. E, qytelin edhe 1000 vjet që të kime pas. Që të po marrë? A e të ma marra? Jo, jo, le ti shtu, le. A të të e të marrë, burr. Jo, s'jam të marrë, veç le ti shtu që A, ne. e ndërm. Kjo për ty, kjo ka kush merret me to. A, halo, di kongë që do një. Faleminderit shumë, goja të lumë. Vazhdo. Tjetri, A, marrë në madha. tjetri. O, X, Y, G, E, N, O, X, Y, G, A. A, shavo. A i mëstun. A, Tha si e për këtë punë. po shma, a? Po ta manë të një qytet. Që shpenduna? Jo, më të tha i këta se ti me këllue. Ma murë qyteline, që sham dha. Shaki të rakop. Që ma thanë, ma tha për qëto je, tha qytelia, pra tha qytelia. Qysh ma, a? Po sham e bo burr. A një po kesh kënën ti, pra. Po, s'ka kush. Edhe s'ma Ma mund. kesh, po, Pa, s'ka më dije. pa, Po, ka pa, nashta ma herë. Ja, më sa, ka duhet me pas me një këto. Po, ma, pa Se se pa dije. ka zonë, me sa dhonë dorë, bili ma kesh kush në katun që aty të na nuk nëse ti. Pa, pa, tu është Kosovë, më thona. Po që, pa na thok. Shka barbari e ma. Ja, po ma dhe i fort. Ka barbari e ma Hasan. Ma, Ja, ma li. Ja, me shkoj të leshta. Shka pa po ma, Hasan, më kom qetë di shka mu bo viral. Po, unë po kam qef në televizion me më qitë, Ha? më qitë konat, ka thonë basi ko me qitë Hasanin në televizion. Oh. Baba Qarën, Oh, Baba Qarën me hina. shka barbari, ha. Ajo ma që folin, Oh. kështu që folin që folin, la, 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 la. Oh. Ah, TikTok, TikTok, qa të burë, me i TikTok. qa të burë, shtina. Qu, Ha, kjo është, edhe pare, edhe në gjujnë njerë. Mësim me bo, me hi në TikTok unë e hi ka ja. Ma, Me bo me po, shka aty, mu ty që atje dalojnë. ma, me, Para, a disa poshti me ra unë e ti, ti nuk e din. ko, ko, E, Para luftës i mi kon, në kishta i më gje, si na. pa, O, Unë. Unë e ti, ha, unë e ti, njëti, gjesi, Po. që kokër, mi gje krejt Kosovën. pa, Pa mbush ma TikToki, më Ma, shpinza. e në ra për toke. Asha zotër me, Ko. Hasan. U kum kam që po po viral, po ka ma bërë. shore nuk se që ta rakop se që në shpi. Ah, është manan. Ha, Big Brother. jo, ma se du, Po, ma. jo, ma se du, Ja, ma knoshim aty. Pa këno që me du të më desh, pa burë. Ja, ma, kush don më desh, desh. Ja, me qef është. Po. Ja, ma. Ka femna. Femna ka, po. Po, një ose mi shku ti në krevet, mi shku ta shoj krevet. A, një marrë mirë se i bjesë ote, po nga. Ah. Pa të ajo binje, u bën ka i farë befasia, u binje, u prende, u shoke, ja, nëse kem ka ka burë. Ah. Sa për ne, pra. Je, po neve s'na ndalin 3 muj. Se ka edhe Marius Sinati. Neve ndalojnë që atje. Ku? Ku? Ku si shma me atë E, mësë va, më dorë? A ka ma ne ka qetë, Ah! lajme me na shqipler me burë. E, e marrë ma që të Ku thona, ku ki ma ma ke Për, për, përputhen. Me ko? Ke, je, je, emision është përputhen. Ka femna atje. Ha, E, ha, do ma. Pe hinda që aty, Ka fauna. me zgjell. Fauna? Po. Mo ma thu, ma bën me Mu ko. mu ma thu. Pa ta Qa të marrë, ma ka thasi? Ja, në mërë, pa ta marrë ka një, up, pa t'i bojmë me ka pesë, gjashtë dhi, Ma thu ma! mushet ka të dhi budall. Ma shma, që së bëjnë, pajde. Tjetri! Mirëdita. Mirëdita. Jam Byli nga Gjakova, këngëtar i kamotshëm. Bukur shumë. Bukur shumë. Shka din me knu ti? Ura, shka të ush. A e pregatit? Kongë Gjakova, Gjakova përimore Gjakovare. A e pregatit? Ura? Po, a e pregatit? Ja, folë, bërë. Po, Mirë. mirë. E, hajde. Qysh e po të emnin? Byl, byl. Qysh? Byl. A byl, byl, a byl? Byl mërë njëherë, byl. Po, pse po thu ti dy, byl, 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 byl? Po se mjeve, më do kështë se mjeve, Jo, falë, ja. s'mjeva, falë, mirë, mirë. Ja, falë. Byl. Po, orkestra. Le, për çfarë orkestre ti? Ne, ajo or, ti me knua orkestra, apo do na tani zonin ty njëherë. Po, pa muzika? Pa muzik, pa muzik, me pa çfarë zoni ki. Ah, po, Hajde, të zgjidha një kongë që ki qef me knu, ti qef me mirë. Oh, jam të shku me një rrugë të më ngusht. Kish Po, O, ti, byl, A bo mërë? byl. Me knu, apo? Të këto vlla. Shka po dridhesh, po, po qaroj, kno burë si njeri, si zotni. Emocione bërë. Qysh? Emocione edhe është konga që ashtu. Emocione? Po, Një shok jam i vetë, apo të vinë me rregull? të leja bërë, po ju në këtë tëjë, ble. Mirë, Pa emocione vazhdo. Një tjetër kongë. ta, po. Tjetër kongë? Po. Kush të shkrujnë moj si që ri, kush të shkrujnë moj si që ri, syni i gocës filxhonili, syni i gocës filxhonili, oh, filxhonili, oh, Fal. filxhonili. Byl, byl. Ura, Ë, se po të Faleminderit. që të presin kur po të thirri, si mos më duk që po të them bilbil, se bilbili Faleminderit. larg prej teje. faleminderit, a u krya? Jo, për çfarë krimi? Ura, Ja, pa prej me, po, a e ki byl a bilbil? Ti qysh thash unë byl. bel bërë një herë thash. Veç një herë se asi. Hajtë edhe një o, Një diçka. kongë ma të mirë, bre, një kongë, si jetu si të koj. Një kongë. A, Hajde, pera? Për shembull, çe mbaj një, kënoj një kongë për Që shembull. në i kongë të jugu ta, në i Një kongë shqip të bukur në një. Po, s'pe di që lëmra, dy brona, dhe në i kongë. s'pe di vlla. Hajde, Që për shembull. Hajde, hajde, Malik, të një. Na qeli prap thana, o Ne, bar. djalin e pret nana. Po sa mirë, për këto ka këtë talent të koka. Mirë, mirë, këtë këtë na Kjo kënoj. goja. Po sa është gjakovar, pra kjo? Ku, Ka edhe kongë tjera, s'janë veç Po së vetë Gjakova, E, po. ku. Erdhi viti i ri. Opa. Erdhi viti i ri. Jo, bre. me plot gazare. Pikë verës. Gëzuar punëtor, gëzuar fshatuar. Aj, po. Erdi. Pikë të verës erdhi viti i ri, a? Ora, Allah, ku pikë të verës, kitë zheng. sa ka lidhje për? Më shako lidhje. A s'ka Gjakova tjera konga? Prej mali. E bukuri. Ishte. Mirë është, mirë. Veç emrin Byl Byl e pas po. Mirë. A di... O, e! Kush ta kanë gjitë që temën se mirë, ta pas kanë gjitë gjys. Po, Bash që ja. shto knëshë, se A i me gore pas ka pas bërë mua? bilbil, ishte do me knu pak ma mirë në shta. A i Po gore vish ka byl bërë, e paske. A po kupton? Qysh dha? Ma keq unë s'pas nani kur një temë. Ura? Ja, po vje keq që pa të thëmë veç. Qa ishte ta kanë gjitë emrin, ka ka maj meshëm. Dilber, le, le s'na i gore. Me, ku ke bërë? Që të bo, bre? Që po të bo? Sa më ka pjesë kam? A të bëj gore me mu? Kush të marrë qëtu, vlla? Kush të punë, kush tini, stafi më ka zeta, është një i gjaku. Kush je, vlla, ti? A jela bërë në oksigen? Kush je ti, vlla? Ku pse pe rran njerëzit që i gjaku? Që Unë po ti. A di, a du shme një mu mërti? Po kush je, bërë ti? Që ka kush e bën? Po kur pas pas nami për ty as po. Shka shti bata atë, shka ani atë bistekin e Dërnicës. Po, a? U ka marrë me muzikë, po. që ishin vjetë qatë gitarë se kanë ndruiq. Profesionalist më pse kondash të E bistekin. që ka pet mirë, pak për këto ke mirë. A, Zanatlia Është ata. pa ti. Ty kush thirri? Ti ma intervene për mu, më Pa po më po s'ti më kënu më kom ma kesh kur s'të kum mi bre. Qysh pas ti pa kënu unë, a, Ti ha? Njoni që ku ba thon kafe, thash kur njes pas nami ma keq, ti ko ke kon. Dhe i Ti ko ke kon. Ma i shinë, pa ta shoj 100 euro për Ata me sa blatë e qitë, me na bo hortu, në një qytet me se s'gjeni natë. Po çfarë është një biznes, se të kumpona aty byli, s'di çfarë i bën të farkun. Ne, e, Ba ne, lifo. e, e, pa gjelos, ma dhe ti. Sa gjelos, po s'din, nuk ka zanat jo të vëlla. Ki ftyrë më marrë Gjakovi, pa i një mu Gjakovarve hiq, par. Po, a? Se ty me të që si ki lidhe, ma? E, s'pa. Bë, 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 bë. Mara do të më të ardhë. Edhe, edhe, Ali, edhe, pra, Ali. Edhe, shka? Tjetri! E, s'pa baju.